Kolegji Universi, fakulteti i parë privat në Kosovë, në programet e kulturës fizike, sportit dhe rehabilitimit, këtë vit ka avancuar programet dhe ofertën. Risi, programi i infermierisë. Kolegji Universi ofron këto programe studimi: Kulturë fizike, sport dhe rekreacion, programi master. Infermieri, shëndet, sport dhe rehabilitim, programi master. Me 1800 metra katror hapësirë terrene sportive dhe 1200 metra katror pajisur me laboratore më moderne të fushës së mjekësisë sportive, rekreacionit, rehabilitimit, kabineti i analizave sportive, laborator modern për infermieri, programe bashkohore studimi sipas standardeve cilësore ndërkombëtare, staf akademik profesional me renome, infrastrukturën më të mirë në rajon sipas standardeve evropiane, Kolegji Universi. Kushtet më të mira për studime dhe praktikë. Nga sivjet, çmime shumë të volitshme. Kolegji Universi hapi dyert për ju. Studio dhe praktiko. Suksese!